mendonë se ka qenë një orë e vonë dhe një kohë me shitë rënduar, nuk kanë qenë të pakët ata familjarë, miqë dhe dashamirës, por dhe tifozë të thjeshtë që kanë dalë për të pritur kampionin e ri të Evropës në kërcim së gjatë. Izmir Smailaj ka zbritur në Rinës në orët e para të mëngjesit të së hënës dhe ja ka kushtuar suksesin e tij të gjithë shqiptarëve. Kjo medalje i shkon tonë shqiptarëve, i shkon tonë shoqëve të mi, shokëve të mi, familjes teme që kanë kontribuar. Por kampionin vështrimi është hedhur drejt një tjetër niveli tashmë. Është kampionati botënor ngushtë, por nuk di çfarë më thonë, domethënë më premtu që është herët, na shkruajmë objektivat tona dhe besoj që objektivi jam është për me hijë medalje. I emocionuar trajneri i tij Bildan Tufi ka theksuar se ka besuar deri në fund tek atleti i ri. Patjetër që kam besuar te cilësitë fizike të Izmirit. Bile shpesh herë dikuj ju dukte edhe utopi kur thoshe që Izmiri shumë shpejt do kërcejnë 1800 metra edhe me shifra nivelit nërkomtar, por gjatë garet ishe i binon 100% që me kundërshtarët që pash edhe formën e tyne në kërcimet e para dhe dyta, Izmiri do të triumfonte. Dërsa për presidentin e Atletikës Shqiptare Gjergj Gjeruli, Smailaj është një basti fituar. Në qose do të ketë shumë vëmendje dhe do të stërvitet këto 3-4 muaj, mirë do të djali kampion dhe në Londër. Dhe këtë nuk është eufori, po Izmiri i ka të gjitha mundësit. Kurse detyruari i sporteve në Ministrinë e Arsimit dhe Sportit Vladimir Gjonaj ka premtuar se vlerësimi nuk do të mungoj. Ka vendime qeverie, ka mundësira, do të gjenden hapësira dhe mundësira për të shpërblyer financiarisht, por unë nuk do të isha thjesht tek shpërblimi. Ne duhet të mendojmë për të krijuar kushte këtij sportisti në radhë parë që të bëjë stërvitje dhe të vazhdojë me këtë ritëm, për arsye se edhe vetë mosha e tij, 23 vjeç, domethënë, ka premton shumë për të ardhmen. Të shtunën në mbrëmje, Izmir Smailaj është shpallur kampion i kontinentit duke kërcyer plot 8 metra e 8 centimetra dhe duke marrë medaljen e artë.